Mirë se vini në magazinën informative 21 Live News për të ndjekur zhvillimet e ditës. Ish shefi i grupit parlamentar të PDK-s Adem Grabovci u paraqit sot në Prokurorinë Speciale të Kosovës për të marrë në pyetje lidhur me përgjimet, por ai i është përgjigjur vetëm pyetjeve të zakonshme pasi që avokati i tij e ka udhëzuar që të mos flasë para prokurorisë pa marrë përgjigje nga Euleksi se pse nuk i ka asgjësuar telekomunikimet e përgjuara. I shefi grupit parlamentar të PDK-s Adem Grabovci erdhi në Prokurorinë Speciale të Kosovës para orës 10 kur ishte ftuar që t'u përgjigjej disa pyetjeve në cilësinë e të dyshuarit për afirën Pronto 2. Pas përfundimit të kësaj seance intervistuese, zyrtari i lartë i PDK-s Adem Grabovci ironizoi para gazetarëve, dha se kishte ardhur për t'i bërë disa emrime në prokurori. Kemi në prokurori da emrime një gopo, duhet maturin e vërë. Avokati i tij Florent Latifa ndërka shta se ka kërkuar nga klienti i tij që të mos deklarohet për këtë çështje. Bëri të ditur se Grabovci është përgjigjur vetëm pyetjeve të përgjithshme, derisa të marrë një përgjigje nga Euleksi dhe nga gjykata për mos asgjësimin e përgjimeve. Nuk mundemi me u përgjigjen për diçka që nuk mund të më konsiderojë provën procedurë penale. Dhe po sa nëni se s'është procedurë penale nëse ato janë nxjerrë me vendim gjykatës. Po edhe se u dashte në bastin neni ta marrim përgjigjen se ato u dashte me u asgjësu apo u dashte me u mbajt. Janë asgjësu. E po s'mundën me u përdorë si provë. Kemi pas disa përgjigje sa më më jam dhënë me shkrim, po jo bash duke u referuar neneve për kaca, na do të kërkojmë edhe një herë, mas tani do të drejtohemi gjyqtarit procedurës paraprake, na do të kërkojmë duhet të mirë vendim se a mund këto përgjime me shërbyer ende apo duhet më asgjësu. Për mendimin ton, ato në pasi njëri dur më asgjësu dhe në pasi me gjistu më. Por, Grabovci e theksoj se është i gatshëm që t'jap kontribut që t'zbardhët e vërteta për rastin Pronto 2. Ne dhe t'jemi t'gatshëm për me dhonë kontributin për të pastru për dalë e vërteta në shesh për... Cila është vërteta, Grabovci? Cila është vërteta, ju i drejtoni avokatit? I shefi grupit parlamentar të PDK-s është duke u hetuar për keq përdorim të detyrës dhe autoritetit zyrtar si dhe ushtrim të ndikimit, pas publikimit të përgjimeve telefonike nga portali Insideri. Sipas prokurorisë në hetimin kundër Adem Grabovcit mund të përfshihen të gjithë persona tjerë për të cilët do të vërtetohet se kanë bashkëpunuar me të.